Festa dhe 7 tetëmarrësi rihapi Galerinë e Arteve Pamore në qytetin e Vlorës. Galeria ka çelur dyert pas një periudhe disa vjeçare të mbyllur. Tashmë qytetarët e Vlorës do të shijojnë punimet në piktura të artistëve të njohur vlonjat, si dhe të rinjve, ku në fokus të tyre ishte natyra e Vlorës, imazhet e gruas vlonjate e tjerë. Përfaqësues të pushtetit vendor thanë se çelja e galerisë është jo vetëm një errësi për qytetin e Vlorës, por edhe një detyrim për piktorët të rinj. Një event që i ka munguar, një ambient që i ka munguar qytetit tonë dhe jam shumë i lumtur që nëse fundi sot ne ja ridhajmë qytetit të Vlorës këtë ambient. Jam dhe impresionuar nga pjesëmarrja e madhe e njerëzve në këtë ceremoni hapje, gjë e mirë që tregon që njerëzit janë qytetarë, vlonjat janë mjaft etur ta themi për artin e bukur. Galeria e cila u çel në ambientet e Pallatit të Kulturës Laberia ka pasur vizitorë të shumtë dhe do të qëndrojë hapur për rreth një javë.